Gjatë kësaj periudhe kur po e spjegon 2019 e pastaj që ke qenë në gjendje tron edhe emocionale edhe psikologjike apo e vazhdoi apo jo? A ke menduar ndonjëherë ose me u trajtu ose me bisedu me psikologun me thonë a jam unë e lodhur na është kjo demotivimi ose sepse po e marr këtë pjesë sepse motivojmë edhe njerëz tjerë me këtë pjesë? Pas gorës në Tokio që e treguve, kur jam i këthy, i kom thonë tonit që nuk jam mirë dhe duhe me folj. Tonit nuk ju ka prit me folj në aderi nesër, kështu që insistoj që unë me shku mesaj. I kom thonë, qka nëse unë nuk garoj mu? Tha, po s'ka lidhje se ki pik balë për olimpiade dhe tha, jo, qka nëse unë nuk garoj mu as pak? S'po du mu me shku në gara, s'ka jam mirë, me ndërprej. Edhe në vojmen që toni nuk ma ka këthy mesajin një gjysore. E kom di që e kom shoku, edhe kërim kënë të shkru mesajin, një më kënë të qajtë. Po, prej viti 2019 ja kom njësë me pas atak paniko. Nuk kom qenë e vedishme që ka ka qenë. Thjesht e vrejsha që në momentet caktume nuk më isha me ungi frym, që kisha mpirje durve, që nuk e kuptajsha që ka është të ndodh, edhe nuk e disha as vetë që unë kom nevoj për një psikolog. S'ta tha dikush? Jo. Realisht, gjendjen që e kom pas, nuk është që e kanë ditë shumë qysh e kom. Po. As familja e as toni. Nuk e kom diskutu shumë. Pastaj? Toni nuk ka dasht me diskutu që ato që ka unë ja kom shkru me mesaj. Unë e kom vrejt. Edhe nuk e kom diskutu mu. Deri pas lojrave olimpike që jem shku. Edhe në olimpiat kom shku me thonë, përshkoj sa me u kry gara. Okej. Që ka buhet, buhet. Me nëzi po pras me u kry. Okej. S'kom shku me fitu. Kom shku me kry garen. Veç me kry garen edhe me thonë që zdumo me ushtru. Po deri në vitin 2021, prej vitin 2019, kom pas non stop atak paniku, pësi që kesh kom qenë shumë keq. S'm ka knaq kur gjo, as stërvitja, as jeta e mirë që e kom, as shëndeti që kesha shumë stabile, shumë mirë prej lëndimeve, se sa në vitin 2016 kërë këmë qenë në rjatë. Thjeshtë kur gjonë nuk më përmboshke, kur gjonë nuk më bajke të lumëtur. Kështu që pas lojrave olimpike Treos, këmë qenë shumë keqë. Atëherë, këmë qenë Prishtinë, një restoran të hongër drekë me qiktezës, edhe aty këmë pas atak paniku qaqë të fortë, sa që është dashtë me marrë aty një djallë në lokal, me më që me vetur teme në spital amerikan, edhe që aty ka qenë momenti kur e kom po qka është problemi, sëse kom di deri atëherë. Ka një doktoreshë, më ka thonë s'ki kur gjo, është atak paniku, kalon. Preja i sojkua, pasaj kom po së takim me psikolog, me psikiatër, kom po së terapit fort, edhe jo let me kalu, më ka mbaj qaj një farloj depresioni, po thuj se 7-8 mujtë. Motra madhe Adelina e ka ditë se sa kja që akum pas gjendjen. Edhe Toni, sigurisht që ka qenë? Toni, jo. A jo? Nuk i kom tregu. Unë jëmë su me ati den që Toni me më pas shumë të fort. Toni edhe print, edhe familja, po motra e madhe është laborante edhe thjeshtë këm dasht me to, me pas që të qëto natë, kërë bëjke ora 11 e gjysë, veç ja filojke. Jo po mduket, po ka qenë thjesht në kokë, binja, ja me qësë që mirë. Qëto natë, në ora 11 e gjysë, ja filojshë me pas atak paniku dhe u bëjshë apër spital. Nuk ka lojke. U dashke me shku në spital, me mjep oksigen, me mjep qëtësus. Për 7-8 mujë kjo ka vazhdo? Po. Pastaj e kalove? Pastaj e kalove me stërvitje, me meditim, dhe thjesht mësu është me menagju gjendjen që e ki, e shetë që ka pëtë bënë mirë, që ka pëtë bënë keqë, janisi me më kalu pa ka i angë këthi prej Tokios që e kisha që qyshko i gara, sa keqë, smora medalje. Edhe shumë shpesh ka ndodhë që për shemblë gjatë natës, jo më gju prej gjumit edhe këmë gjithë vetën në mes dhomës, të qajtë. Ta shumë nuk fillësha edhe isha në mes dhomës në komë edhe të qajtë, se disha që shkumë shku deri që aty. Po si u këfilësha, mbi kënë mend olimpiada që s'ko marrë medalje. Kështu që ka qenë periude fështirë, po që
Tash jam mirë. Tash jam mirë, tash e ke kalu edhe unë po besoj që se gjithmonë po flasim, unë e thash në fillim të emisionit jemi motiv për tri e jot vetëm, edhe për gra, edhe për djem, edhe për të moshuar. Edhe duhet me ditë që edhe ti nuk e ke pas lehtë. Edhe gjithmonë duhemi me mësu me i trajtu të tjiret edhe kur dështojnë, sepse këtu është edhe gabimi jonë, me linë, nështë as kena ditë me të trajtu kur ti ke sjellë një humbje. Nështë edhe është faji i krejt neve, po hyë edhe onë të populli. Nështë... Jo, kjo është arsyeja pse e tregova këtë historie, se njerës mund shojnë nështë si femën e forë, si... Për deri sa bënë sport luftarak, njerës e kam përshtypjen që je shumë i forë, që po jo, duhet me di që na gjithë jem njerës, edhe që gjithë kur shiko ato momentet e këqia. Po që thjesht nuk është mirë me hisht, duhesh me diskutu që ka do që kije dhe nuk është mbarë së shturp me lypëndim prej tjirëve. Bravo, kjo është një super mesaj.